Mirë, jemi e kthyer sërish në këtë transmetim të drejtë për drejtë, së pari do njohim me titujt kryesor dhe në pas do ndalemi në të tjera lidhje të drejtë për drejta, do të shkojmë edhe në Turqi, por dhe me zhvillimet më të rëndësishme që vinë nga vendi ynë. Ndjekim titujt kryesor në këto momente. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Ilirian Celibashi, ka bërë me dije se PD do të marrë fonde për zgjedhjet e 14 majit. Ai sqaroi se pas bojkotit të 2019-sh është përcaktuar se do të merret për bazë rezultati i zgjedhjeve të vitit 2015 dhe 2017. Vendimin e fundit për Celibashin e merr Kuvendi i Shqipërisë. Në një artikull për Evi Kokalarin, një media amerikane e quan ekstremist të djathtë të lidhur me ish kryeministrin e turpëruar shqiptar. Media shkruan se Kokalari ka lobuar në SHPA për të diskredituar Edi Ramën dhe u zotua se do të përdorte lidhjet e saj në Amerikë për të goditur qeverinë shqiptare. Një video që po qarkullon në rrjetin social TikTok tregon një grup adoleshentësh teksa rrahej një bashkëmoshatarin e tyre në pamjeshi e qartë dhuna me shkopinë dhe sendet e forta në Ksamil. Pranë plazhit të njohur si Tre Ishujt, koha kur ka ndodhur kjo ngjarje nuk dihet me siguri dhe as nëse policia ka marrë masa. Pjesa më e vështirë në katastrofa është gjetja e të mbijetuarve, ndaj NASA njoftoi se pas tërmeteve shkatruese dërgoi në Turqi dhe Siri një aparaturë që zbulon njerëzit ende të gjallë në rënoja. Ish guvernatorja republikane Nikki Haley shpall kandidaturën për shtëpinë e bardh duke sfiduar ish shefin e saj Donald Trump. Ajo kishte thënë edhe më herët se nuk do të kandidonte, por me sa duket ka ndryshuar mendje për shkak të gjendjes ekonomike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.